21 shkurt të vitit 2013, nga Këshilli Bashkiak, Burret jepet titullin qytetar nderi i Bashkisë Burret. Vërtet të kryetarin e Bashkisë Burret zonja Adelina Farrici, njëkohësisht edhe kryetarin e Këshillit Bashkiak, zotin Lefter Ballavani, për të lexuar motivacionin dhe për të dhënë titull. Zotit Afrim Lloçi. Nderuar pjesëmarrës, përpara se ta lexoj vendimin e Këshillit Bashkiak dhe t'ia atërzojmë zotit Afrim, do doja të thoja dy fjalë. Unë jam kryetari i Këshillit Bashkiak të Bashkisë Burret. Në veprimtarinë tonë prej gati 2 vjetës si këshill, jemi munduar të qëndrojmë figura me vlera të merituara, t'i promovojmë dhe t'i nderojmë me tituj të ndryshëm ndërë. Vendim numër 15 datë 21/2/2013, për dhënë titulli qytetar nderi i Bashkisë Burret zotit Afrim Tahir Koçi, Këshilli i Bashkisë Burret në mbledhjen fillë datës 21/2/2013, bazuar në ligjin numër 8652 datë 31/7/2000, vendosi zoti Afrim Tahir Koçi i jepet titulli qytetar nderi i Bashkisë Burret me motivacionin mbartës i vlerave intelektuale të trashëguara dhe për kontribut të shquar në përkthimin mjeshtror nga disa gjuhë të huaja të kryeveprave të letërsisë botërore. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë për Këshillin Bashkiak kryetari Lefter Ballavani. Besoj do keni durimin t'i them dy fjalë dhe unë, nuk do ju ha shumë kohë. Fakt, unë fillimisht do desha të uroja revistën e Mafja dhe iniciatori për këtë revistë dhe tani. Pasi sot ne mblidhemi pikërisht për këtë gjë. Dhe nuk e bëm vetëm sot, por e ka bërë në vazhdimsi dhe unë si kryetare e bashkie dua të evidentoj vlera dhe iniciativa e individëve matjan të cilët dalin për te vetvetes, për te familjes dhe bëjmë këtë gjë që ka bërë sot tani. Pavarësisht se tani nuk e ka bërë vetëm, por është në bashkëpunim. Dhe besoj një nga bashkëpunëtorët kryesor sot është edhe Bashkia e Burretit. Pra, Bashkia gjithmonë ka qenë në e hapur dhe ka ftuar të bashkëpunojnë të gjithë individët matjan, pse jo edhe ato që kanë një lidhje me matin dhe kontribuojnë për matin. Si kryetare bashkia, ajo çfarë kemi bërë ne për individët të cilët sot vjen të nderuar. Lutem, mos u ndini shumë të nderuar. E vetmja gjë që kemi bërë ne, kemi evidentuar vlerat tuaja. E vetmja gjë që kemi bërë ne, themi respekt, mirënjohje për atë çka keni bërë nga dita e parë deri sot për këtë qytet. Atë çfarë bëj unë sot ju them, ju bëj thirrje me këtë mirënjohje, me këtë titull që ju japim, ne ju ftojmë. Ju kemi përsëri midis nesh. Ne ju ftojmë të bëni pjesë e punës tonë. Ne ju ftojmë që me eksperiencën tuaj, me mendjen tuaj, me mendimet tuaja të urta, na gjendeni pranë dhe na drejtoni dhe udhëzoni dhe ne në momente të ndryshme që ndoshta jemi pak të turbulluar. Se sido që tjetë, ka momente që njeriu ndihet edhe i turbulluar. Ama nëse ke pranë njerëz të urtë, njerëz që me të vërtet gjatë gjithë jetës së tyre kanë kontribuar për komunitetin, ditë të orientojmë dhe drejtojmë. Ne kemi një sfidë që nëse dim të shfrytëzojmë mirë këto vlera që kemi, historike, kulturore, vlerat tona turistike, ne mund ta bëjmë qytetin, rrethin e Matit, qytetin e Burretit, kryeqendrën e rajonit. Pra nëse ne gjithë bashkë ulemi në një trezë dhe vendosim piketat mirë, unë mendoj që këtë mund ta bëjmë. Kjo është një sfidë që ne, si pushtetarë vendor, e kemi filluar. Na ndihmoni që ta kthejmë në realitet. Unë jam të sigurt. Ftoj Afrimin, që t'ja titullin, dhe të falenderoj që kemi midis nesh. Sot ndodhen me disjush një rast të tillë. Që është e vërteta, unë nuk jam i
sferave të medias edhe të puna janë puna përkëtimit si puna murgët, që gjithë fotet edhe merret me punë vetë. Por kjo mu më gëzon edhe një gjë tjetër, që ky nderim që më bëhet mu tregon edhe një cilësi të re të kulturës motjane, që edhe të Këshillit Bashkiak ekzistos, që ka pikëtuar njerëz të punës intelektuale që nuk janë në ekran, nuk janë në fasadë. E kjo tregon për një rritje të nivelit intelektual edhe të asaj të horizontit të kulturës motjane. Këto nuk mund dhe pa përmendur, me gjithë se u bënë shumë deputata për Artanin, që mund duke strumbullar i kësaj gjithë aktiviteteve edhe gjithë iniciative është revista e Mantja me kryetarin e saj me një punë shumë e lavdëruar që mund bënë përshtypje. Edhe natyrisht edhe të tjera unë nuk e njaf. Kjo është edhe një tjetër merit e Këshillit Bashkiak, sepse nderon një njeri që nuk ka pasur kontakte drejt për drejta me matin. Unë jam marrë vërtet me punën time edhe i kam origjinë motjane, po ne kemi lindur në Tiranë edhe nuk kemi pasur kontakte të përditshme me matin. Babai im po, edhe xhaxhai, të dy xhaxhallarët e mi. Jam shumë i nderuar për këtë nder që më bërë. Unë këtë e konsideroj dhe një nder që bëhet familjes time. Dy xhaxhallarët e mi, edhe Tahirit që megjithëse s'ka pas poste, po ka qenë gjithmonë në shërbim të matjanëve. Shtëpia jonë në Tiranë ishte vatër për çdo matjan që vinte për një problem, për çdo hall ishte. Tahiri ka qenë gjithmonë i kaq. Ju falenderoj të gjithëve që morët mundimin të vinit në nderon. Falenderoj Këshillin Bashkiak, falenderoj zonën kryetare të bashkisë për fjalët e mira. Edhe vërtet që unë jam nga Burgajeti, e konsideroj vetëm nga Burgajeti, edhe kam 2 burgajetas këtu, kështu që Burgajeti prapë. Bye, bye.